Në Maminën së Durrësit hapet këtë vit shkolla e mesme jo publike e përgjithshme profesionale Arli International. Kjo është shkolla e parë private e këtij lloji në vendin tonë, e licencuar nga Ministria e Arsimit. Shkolla ka kapacitet për 200 nxënës dhe është e pajisur me staf profesionalisht të aftë, me mësues me përvojë të gjatë akademike dhe me grada shkencore, profesor dhe doktor shkencash. Ajo gjithashtu disponon mjete dhe klasa bashkohore, ku merren një uri të thella shkencore, teorike dhe praktike. Pas mbarimit të kësaj shkolle, nxënësit kanë të drejtë të vazhdojnë studimet e larta në programet që dëshirojnë, duke u pajisur njëkohësisht edhe me diplomën e agronomit dhe zootekniku të mesëm. Lidhur me këtë rrisi të përgatitjes profesionale, administratori i shkollës Agim Rameta thotë: "Kjo shkollë ka për synim të nxjerrë student të shkollës së mesme të kualifikuar në bujqësi dhe veterinari. Që të kuptohet më drejt, kjo është shkollë e përgjithshme, por e veçanta e kësaj shkolle është sepse çdo student që del nga kjo shkollë merr një diplomë kualifikimi në fushën e bujqësisë dhe në të veterinarisë. Pra, me kuptimin e plot, një student i cili mbaron vitin e 4, merr diplomë kualifikimi për veterinari mesëm, për agronomi mesëm, të cilët ta do t'i shërbejnë bujqësisë dhe blegturisë shqiptare. Kapaciteti i kësaj shkolle është në 200 veta. Këtë vit presim të plotësojmë 3 ose 4 klasa. Synimi kryesor i kësaj shkolle është kualifikimi teorik dhe praktik i nxënësve në bujqësi dhe veterinari, por ajo siguron për nxënësit sipas Rametës përparësi edhe në fushat e tjera, pasi ata kualifikohen dhe në degë të përgjithshme për të ndjekur studimet e larta kudo që dëshirojnë. Por studentët nuk është të thonë që kanë të drejtë të vazhdojnë shkollën e lartë vetëm në veterinari dhe në bujqësi, por ato kanë të drejtë në të gjitha lëndët që janë të vendosura sipas rregullit të Ministrisë së Arsimit. Pra, kjo quhet një shkollë e përgjithshme, pavarësisht lëndët bazë që do jenë veterinari dhe agronomi. Përveç klasave dhe sallave moderne që ka shkolla, mësimet e praktikës zhvillohen në një kabinet të kompletuar me të gjitha pajisjet dhe mjetet për të konkretizuar punët bujqësore. Në këtë shkollë janë zhvilluar prej vitesh edhe kurse kualifikuese me specialistë të bujqësisë, të cilët kanë përhapur përvojën e saj në zona të ndryshme të vendit. Nxënësit nga rrethet e tjera do të akomodohen në mjediset e hotelerisë të kompleksit Arli International.